Nata e bardhë dhe gjen teatrin kombëtar me një program që zgjat deri në mesnat. Është një pauzë në foaje në pritje për të filluar ëndra e një nate vere e Shakespeare-it. Spektatorët e sotëm nuk janë frekuentues të rregullt të teatrit, por sa personte, teatri është një alternativë. Si alternativë, nuk është se kemi frekuentuar shpesh. Keni qenë vetëm për jetë kulturore? Po. Enkas për këtë punë. Erdhëm të kaluam, të shohim shfaqen. Çfarë jeni përgatitur të shikoni sot? Ëndra e një nate të bukur vere. Është era parë që e shikon. Komedi e Shakespeare-it. Po, komedi e Shakespeare-it dhe është era parë. Që frytzuat natën e bardhë, doni të kaloni natën e bardhë jashtë apo? Po, patjetër. Na pëlqen dhe shumë teatri, po të kalojmë dhe natën. Këto vajza janë në rolin e garderobës lëvizëse. Ato mbajnë veshur kostumet e personazheve që janë ngjitur në skenën e këtij teatri. Kostumin e kujt ke veshur? Raimonda Bulkut në shfaqjen Zimi me regjisor Mont Budina. Si të duket kjo përvojë që natën e bardhë ta kalosh me kostumin e një personazhi? Shumë e bukur. Ndjesi e se kishim provuar ndajherë të ndjesi, por gjithsesi e bukur. Iletja Janushit në shfaqjen Motrat me regjisorin Drita Pelingun jam shumë e lumtur dhe është një privilegj shumë i lartë për mua. Fustani im i përket aktorës së famshme Ylka Mujos, së shfaqjes Do Giovanni dhe jam shumë e lumtur që prezantoj këtë fustan dhe gjithashtu nga aktorja e madhe Ylka Mujo. Dëshira më e madhe do ishte të ishte edhe ajo pranesh, por fotografi nga shfaqjet e 10 viteve të fundit ekspozohen në dy monitor. Sheshi para operës s'ka nevojë për koment. Trupa e teatrit kombëtar të baletit dhe kori operës është ndarë sa brenda e jashtë, edhe për ata qytetarë që mbajnë pak këmbët në këtë pjesë të bulevardit, për të vazhduar natën e bardhë me vizita në Kryeministrinë e hapur për këtë natë apo në ambiente ku festohet deri në të kthyer.